Pas plepave dhe urës së dajlanit, radhën për të shembur e kanë dërtimet paleje të ngritura ngritur ambilulishtet e qytetit, të cilat prej kohësh kanë zaptuar thuaj se të gjitha pësirat publike të destinuara për qytetarët. Kure bashkja ku i durë si të vëngjush dako, paralemëron shembjene të gjitha objekteve të ngritura në mënyrë abuzive. Si pas ti, kuj problemi mbartur ndër vite do të marë zidhje së shpejti. Nuk do të ketë ndërprejë të aksionit, ne kemi filluar me pastrimin si qyë e tha të dhe në mbikalimin e zonës të plepave, Do të vazhdojnë në lullishtet të hyrjes së dursit dhe të ishqë muzeot i dëshmorve. Në këto lullishtet dhe në gjithë zonat të tjera të planifikuara nga ne dhe nga inspektoriati, do të vazhdojnë për ndërprerje prisha e ndërtime paleje. Nuk e shikoj të vështirë, ata kanë abuzuar, kanë ndërtuar paleje duke zënë hapsirat publike dhe ka momenti për të thënë stop dhe për të ndërhyrë dhe për të prishur këto ndërtime. Dhe jemi të vendosur që do të prishim. Por kra në saksionit të njësur për shembjen e ndërtimeve e paleja apo edhe e pararajmërimeve të shumëta, një situat kre ndryshe paracitet në zona turistike të qytetit. Nga plan shqitsurilave dherit e sektori i liria, por ullësojnë objektet paleje, këtu nisma të kure Rama për ndërmarin e një operacionit të gjerë për prishen e ndërtimeve abuzive në bregdet, nuk ka trembur as pak ndërtuesit, të, të cilët edhe sot vijojnë të shtojnë frikshëm si për betonizuara. Madjas, e betonizuara. Madja setimet e njësura nga Prokuroria e Rethi Durës nuk po e ndalin këtë fenomen. Gjetë këti viti organi hetimor ka marrë në shqyrtim 120 rast të abuzime shtë denonsuara, në shumë prej tyre janë të implikuar edhe zyrtarën të pushtetit vendor, por as një prej tyre dheri më tani nuk është penalizuar.